Çdo person i cili ka mbushur moshën 25 vjeç mund të aplikojë për të marrë leje për armë zjarri, ndërsa ata që janë 70 nuk mundet. Ndonëse diçka e tillë mund të duket si e thjeshtë, kriteret për të pajisur me leje janë forcuar. Kjo pasi brenda vitit 2023, Shqipëria duhet të përputh ligjin me atë të Bashkimit Evropian. Qëllimi për të pajisur me armë sipas zëvendës ministrit të Brendshëm Besford Lamallari duhet përcaktuar, ndërsa më pas është një komision që shqyrton çdo kërkesë. Janë konkretisht për mbrojtjen e jetës dhe shëndetit të personit, për mbrojtjen fizike, janë për ushtrimin e gjuetisë, për ushtrimin e sportit të qitjes, si dhe për qëllime koleksionale. Këto katër arsye, pasi vendosen në formularin e aplikuesit, shqyrtohen nga një komisioni postacion, i cili i shikon dhe verifikon këto arsye edhe me të dhënat e tjera që parashikon sipas ligjit. Lamallari thot se tashmë askush nuk mund të marrë leje dhe pa pasur një vendim gjykate, siç ka qenë në ligjin e vjetër. Por edhe evidentim i shkeljeve të tila si kundërshtimi i në punësit publik, i punonësit të policisë shtetit, apo rastet të dhunës familje, ose çështje që lidhe me gjakmarin, hakmarin, apo edhe çdo sjellje shoqërore e cila konsiderohet si e rrezikshme për komunitetin dhe cënon rendin dhe sigurinë publike, mjafton pra kjo lloj sjellje që të evidentohet dhe të konsiderohet si pengesë direkte për të pajisur me autorizim nga policia e shtetit. Për të pajisur me armë zjarri sipas projekt ligjit të ri, licenca nuk duhet të jetë revokuar në jo më pak se 3 vite, pasi përbën një pengesë direkte. Në projektin e ri parashikohet dhe numri i armëve që mund të mbajë një person, por dhe modelet e tjera të cilat nuk kategorizohen si armë zjarri, ndërsa çdo kërkues duhet të paraqesë një raport mjekësor lidhur me shëndetin fizik dhe mendor.